portofoli me vete dhe themi, sa pak na mbetën. Çmimet e tregut. Betet e mia si bojnë gabimet, e gjithmonë janë realiteti, ka qenë shumë çmimet sa jena bo me fol me veti. Kana tregjet tu i kontrollu, se percep në përshkodër, me nga kres më kalujt ishin mashtrajt se me kanë në Londër. Në gjë këtu mërtonin, bukur fule si bejtar, i të shfriken po mashtin e po mbajnë me najtë beqar. Si me hale, si po hale, gjithë kush dërmën pa i ban vedit. Me që e konë rogën e male, ta shpa marvojës deputetit. Bukur, atër... Kalojmë te një fjalë tjetër? Zgjuar. Apo kemi akoma për çmimet? Kalojmë te fjala tjetër. Kalojmë te tjetra. Dhuna ndaj grave. Që ti zëm kështu. Ju nuk jeni nga ata. Gjoni shokun tuj, bejta jeme pret si shpat, 20 vjet ashtë me denu a i që i na i dhona në gratë. Një duar trokitjet fort meriton kjo bejte dhe për mesazhin që jo përcjell. Me i këtë bejt jam tu mot, mos besoni pyet një hysen, për i lekve që fiton agimi çdo natë, gruz veti qanë vetëm gjysen. Edhe një të fundit, Ndo që me dit me anjen teme, kja që i thoni ashtë nga cmim. Jam i vogël për thashe theme, e si e dile pa rri pushim. talent. Pënd mi ka në shumë, e më shumë më pëllqen thona, unë e nëpë gjysen, për nuk i takojnë tana. Mirë, të gjitha rrjetet sociale, po këmgullit Se thami gjë për i tjetër, as kërkush me mu nuk lun, ka pas thani fjallë e vjetër, burrit mirë shqipi grun. Do kalojmë te një fjalë tjetër. Nuk besoj se ndonjëri nga ju ka mbetur pa hapur një adresë në TikTok. TikToku. Shpejt e shpejt. Pandezjati Balkamina, një e fjallin e këti shokut, punë të mirë bëke e kamarjerë, hi që mërë djallë të TikTokut. Po ja them një fjalë si shok, e nuk do na me pa dramen, unë shumë njeksa kam TikTok, që çdo ditë më rrisin famen. Jeni dy shok simpatik, e përbejtat një rangut, me TikToku një mbo shumë mik, e kur gjas ju la mangut. Kalojmë te një fundit. E kemi edhe një fjalë të fundit, më ka shku menja me u feju. Hajde ma. Në gjanërinia, Hajde marë balë, se ti e beqarë. në gjanërinia me u feju, pana lozin, men të kres. Na ka dal një fjallë e rëj, dojnë dashni me bashkjetes. Nuk po du me dhanë emna,